Kështu duke lulja, mjedes në ditën e martesës. Njësi i shoqi, edhe ajo vetë, shumë shpesh është në media online. Lulja bashkëshortja këngëtarit Meda flitet mjaft për jetën, fizikun, veshën e të tjera më radhë. Lulja sot e kësaj dite duket bukur, e freskët dhe në formë të shkëlqyrë fizike, ani pse është nënë e katër fëmijëve. Por a e keni parë se si duke ajo në ditën më të rëndësishme të jetës, në ditën e martesës, ja pamja. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.